Në këtë pjesë të dytë e emisionit do të kemi të ftuar një personazh që në fakt kanë ditur të angrejë gjithmonë zërin fort jo vetëm për të drejtat e saj, por mbi të gjitha për të drejtat e një komuniteti të tërë. Është pra e gjykuar, por nuk ka ndalur asnjëherë, është e fortë, është e drejtë për drejtë, edhe pse është komentuar pafund, ka zgjedhur mbi të gjitha të jetojë e lirë në mendime, në veprime, edhe në jetën e saj. Së fundmi ka marrë çmim ndërkombëtar si mbrojtëse e të drejtave të njeriu 2022 nga Civil Rights Defenders. Unë kam kënaqësinë ta mirpres më njëherë studio Xheni Karaj. Xheni, përshëndetje. Mirë se vini. Faleminderit e gjithë kënaqësia imja. Xheni, urime për çmimin. Më tregu pak a e prisja? Jo, faktikisht nuk e prisja fare. Kishin rreth 2-3 vite që zyra e Civil Rights Defenders në Ballkan më nominonin, por duke qenë se janë në nominim aktivist nga gjithë globi. Nuk më shkonte mendja që një aktiviste nga një vend i vogël si Shqipëria do kishte shansin për këtë çmim, po ishte një surprizë shumë e bukur. Ishte surprizë vërtet. Si ishte reagimi në momentin e parë? Po kur më morën në telefon për të më thënë që je selektuar, mendova thjesht që kisha kaluar këtë fazën e parë të selektimit dhe thash, "Okej." Bas disa sekonda që ju dhe ke fituar çmimin, unë bashkë me një aktivist nga Uganda, Franku, dhe aty pastaj isha kështu si empir. Si empir aktiviste për shumë kohësh në fakt. Për shumë kohësh, po nuk është se e kam menduar ndonjëherë që ne nuk e shohim aktivizmin si ndonjë mënyrë për të vlerësuar ose për të marrë vëmendje. Ose për të marrë vëmendje, për mua personalisht aktivizmi ka qenë çështje jete. Dhe kur e nisa, unë as e dija se çfarë ishte aktivizmi, as e dija që një ditë do dilja publikisht out. Mënyra se si kam filluar unë në aktivizmin ka qenë rrugëve duke vendosur postera natën në për rrugët e blokut se kishim frikë mos na sulmonin, posterat i printoja në punën time të shtetit, në atë kohë punoja në shtet me frikën që do më kapte shefi, askush nuk e dinte orientimin tim seksual, do më thonin që janë këto postera si trakte komuniste. Si të kanë ndikuar kë presionin basi i diktuar ndonjëherë nga frikrat, nga paragjykimet, nga mënyra si do trajtonin? Vitet e adoleshencës nuk kanë qenë të lehta, sepse ishin vite ku nuk diskutoi rreth kësaj teme në Shqipëri, ishte tabu. Nuk se kishin modele si çka brezi sot ose Instagramin, internetin, ku ne mund të merrnim informacion dhe të shihnim që kjo është asgjë e keqe. Kështu që thjesht dëgjoja këtë anën tjetër të shoqërisë që këtu tek ne të paktën konsideroi si smundje, konsideroi si diçka e neveritshme, si diçka e turpshme dhe të gjitha këto ndjesitë që ti dëgjon së jashtëmi fillon i projekton të vetja jote dhe kanë qenë vitet vështira dhe vitet depresioni do të thoja, edhe pse njerëzit nuk flasin shumë për shëndetin mendor, po gjithë kjo frikë, izolim, mos pranimi vetës, ndikon dhe të shëndetin mendor dhe në momentin kur unë fillova të merresha me aktivizëm në mënyrë underground, si që thashë, jo si që jam tani që dalë publikisht dhe flasë, mbaj mund shumë mirë atë aksionin e parë që bë me postera, për mua ishte nga momentet më frymëzuese, sepse ti jep një kuptim ekzistencës tënde, pra ti del jashtë atit asaj bulze ku ti mendojnë që je vetmja, ku jeton vetëm me frikrat e tua, dhe kuptojnë që, okej, mund bësh diçka më shumë, mund bësh diçka që shkon edhe për te vetës tënde, dhe këtë gjë fillimisht e bëm për veten tënde, për të fituar lirinë tënde, për të respektuar, për të marrë atë hapësirë që ty të përket, sepse ti e si gjithë personat e tjerë, dhe më pas fillon e bënd dhe për të tjerë që nuk e kanë mundësin të angrenë zërin dhe të asë fuqin base nga njëra. Dhe të flasin. Kemi përgatitur një material për ty, gjenë kështë të ftoj të ndjekim me njerë tani edhe do të vjojmë të i bisedën. Mirë, jam rikthyer në studio për të vijuar më tej. Xhen, po më tregoje pak për fillesat edhe kur morë fuqinë dhe u ndjeve gati për të ngritur zërin, jo vetëm për veten tënde, jo vetëm për jetën tënde, por mbase edhe për të përfaqësuar ato të tjerë që nuk e kishin fuqinë edhe s'ishin gati për të bërë të njëjtën gjë. Por unë do doja ta nisnim në fakt që nga fillesat a ke qenë pak a shumë ky lloj tipi që në familjen tënde e hedhur, pa ndroje, pa siklete, gati kam për të ngritur zërin? Kam qenë pak fëmijë aktiv, faktikisht.
edhe në moshë të hershme I kisha pak bezdi këto padrejtësit edhe në klasë për shumë, kur ndodhin situatat ndryshme. Pastaj, kështu kam qënë njëri që ka pëlqyer gjithmonë sportet, njëri që ka guxuar, kam bërë shumë gjëra një dhe vazhdoj të bëj domethënë, edhe përveç aktivizmit, edhe tani më pëlqejnë sportet që janë ekstreme për shembull ose që kanë adrenalin si climbing. Duket sikur ke sfiduar frikrat më duket. Po kur jeton shumë gjatë me frikrat, kupton që vetëm nëse arrin të prekësh. Kupton që i heq vetes një kënaqësi shumë të madhe të jetuarit përmes lirisë, kështu që Një herë, masi e kalon një herë, herët e tjera janë, vinë shumë natyrshëm. Dhe mendoj që tani kjo adrenalina e sfidës më shbërë pjesë e qënjes time dhe nuk mund të jetoj pa të. Si ka qënë e gjithë periudha që erdi më të imba, se adoleshenca, koha kur ti arritë të një e vetën, të kuptoj orientimin tëndë, të ndjeje gjithë presionin edhe base gjithë zëra që kështë dëgjuar përse jashtëmi, se si trajtoheshin individ të tjilë, dhe kur e kuptove që s'kishtë në një gjë që në base do të mund të të bëndë të jetoj ashtu e strukur edhe friksuar dhe trambur. Momenti kur faktikisht kam bërë coming out të emisioni opinion, që ka qënë në 2012-ën, ka qënë një moment nga më të bukurit, sepse përfundimisht e theva të heshtjen e madhe që kisha pas për shumë vite. Vetëm një pytje, e kisha menduar? Jo, nuk e kisha menduar. Pra nuk e kisha menduar që në ato moment do të shpërthe dhe do të tregoje? Madje, prindrit e mi e dinin dhe pare se të shkoja në mision, mami më tha të lutem, mos flitë, sepse unë të njotë të sa dhe di që mund të bësh në një të pabërë. Por aji debatu bë shumë agresiv dhe erdi një moment që nuk duroja do dhe I dha zhvetës ofli tani ose dohesh është për gjithmonë dhe kur fola pastaj fola për gjithë Shqiprinë, mori vesh gjithë Shqipria dhe mbaj mund madje që të nesërmen kur po ecja në rrugë për të shkuar në punë, Shia njerëzit që më drejtonin në gishtin dhe thonin, u, lespikja që ishte në brëmë në emision të opinioni. Edhe I realitet vazhdoj për të pak të një vitët, që kishe shikimet e njerëzve, komendet njerëzve në rrugë gjatë gjithë kohës. Qëfar ke menduar atë mbrëmje, pasi e tregove, pasi u shprehe, pasi fole hapur? Gjëja parë që ka menduar ishin prindrit e mi. Jo për faktin që se dinim, por e kuptova që përveç nuk bëra vetëm unë coming out, po në zorra dhe ato publikisht out dhe... Dhe rridiku I këtheva në një tabel shqitje, sepse ne edhim si është shëgjëria shqiptare, edhim sa parajykime kanë, edhim që të gjithë fusin hundët në gjyret personalit të tjerve dhe të them të drejtën, ndjeja shumë dhimbje për faktin se si do të përbalonin ato këtë sfidë me pjesën tjetër të shëgjërisë. Por për fatë mirë, unë e them gjithmonë ato janë herojnë, kanë një forcë të tjesë zakonshme dhe një dëshurit të pak u zhëzuar për mua, kanë të reguar këtë gjë dhe ja kanë dalë më smiri, dhe me thëtë ne kemi një marrëdhënie shumë të bukur dhe shumë solidare dhe mbështetëse. Me gjithë me rakun që kisha në veçanti për prindrit, a rritën dhe ata të kalonin këtë presionin edhe gjithë? Ishte e vështirë dhe për ato në fillim, për disa vite, mendoj, por tani e shoj që janë shumë krenarë për punën që bëj, janë krenarë për faktin që ndimoj njerës, flasë shumë me to për punën që bëjë për raste, me cilat merem dhe kam gjithë të ata më bështetjen më të madhe dhe faktikisht unë e thash dhe I falenderova faktikisht dhe kur morat shmimin ato dhe partneren time, sepse partnerja ime gjithashtu është aktiviste, ne imë njërë në ambientin e punës, bëjmë të njëtë më punë dhe mendoj që këtë shmim faktikisht I përket dhe asaj, se dëshuria, empatia që ka për të çdo person me cilin ne punojmë, dhe njëherë më mëson, më inspiron dhe mua vetë, është fatë në njëherë që ti të kesh pra një njëri që e kupton punën tënde, sepse është një punë që nuk ke orarë, dhe me tënë ti jeton me problemet e tjerve 24 orë. Mund të të bje telefonin në një të natës, të zjohesh, të shkosh në një komisariat policie, ose të shkosh në një spitalet, të bësh, dhe me thënë, punën tënde. Punën tënde.
Cilat janë bëse, duke dashur të bëjmë një përmbledhje të gjithë viteve të tua, disa nga pikat kyçe që të kanë shënjuar dhe të kanë formësuar në atë që realisht je sot? Prajt i parë ka qenë një moment shumë emocionus, ka qenë në 2012-ën, ishim vetëm 12 vjet. Dhe momenti kur pedaluam se bëm me bicikleta në bulevard, më dukë si kur, dhe unë kisha gjithë jetën, në që e cja në atë bulevard, për atë ditë më dukë andjesia e lirisë dhe krenarisë, më dukë si kur për herë të parë, po shkelja si vetja në atë bulevard, dhe ndjeva që hapësira publike më përket dhe mua, kështu si që jam, e vërtet në vetën time. Ishte një moment shumë i bukur, edhe paradat e tjera. Parada është gjithmonë një ditë shumë e bukur, sepse ka njerëz të ndryshëm që janë jo vetëm të komunitetit, po dhe miq, mbështetës, familjar, ka ngjyra, ka protestën, po ka dhe festën brenda vetvetes. Faktikisht unë po përfitoj nga rasti këtë vit e kemi me 21 maj, në orën 11 të sheshin në Tereza, kështu që i ftoj të gjitha ata persona që realisht mendojnë dhe besojnë tek drejtat e njerëzit dhe të një shoqëri e barabartë dhe drejtë na bashkohen gjatë paradës, sepse është një nga eventet faktikisht më të rëndësishme. Momentet të tjera që më kanë shënjuar, ka qënë edhe kjo kriza e Covidit të preku shumë komunitetin LGBT dhe diçka që ne bëmë me organizatën, me nduam të paktën të japim atë ndimën bazë si që janë paketat ushqimore dhe medikamente për personat komunitetit që nuk ishin mundësi financiare dhe solidariteti që u krijua në atë vit të parë të pandemisë, duke ndihmuar njëri tjetrin, shumë persona që humbën shtëpinë, filluan të jetonin me miqtë e tyre, domethënë reziliencia dhe solidariteti midis anëtarëve të komunitetit, për mua ka qenë një mësim, për mua është një shembull që duhet ndiqet nga të gjithë në shoqëri. Dhe ndoshta është dhe fakti, ajo që ka më frymëzon që të vazhdoj të bëj punën time në fund fundit. Nëse s'do kishe zgjedhur të flisje e hapur edhe të ngrije zërin, a mendon se do ishe një lloj sot, në të njëjtat pozita mbase? Kam shumë vështirë të mendoj si do isha, por një gjë jam e sigurt që do kisha qenë shumë e depresuar, shumë e palumtur, dhe nuk e di nëse do kisha qenë gjallë, të them të drejtën, sepse për shumë vite gjatë adoleshencës, kur mendoja që isha ndryshe, mendoja gjatë gjithë kohës vetvrasjen. Dhe është diçka që e mendojnë shumë personat komunitetit kur janë në një gjendje të vështirë ose mohimi të vetes tyre. Unë mendoj që aktivizmi më ka shpëtuar jetën dhe këtë e them me një bindje të plotë. Dhe për posë shpëtimit jetës, pasaj ma ka bërë më të bukur dhe më ka fëqizuar dhe mua vetë si njeri, si grua. Nuk e mendoj do të vetën ti me pa aktivizme. Qëfar të ka ngritur pas këtyre momenteve kaq të vështira edhe pas depresionit që ke ndjerë edhe pas gjithë mendimeve të vrashta që të kanë ardhur me kalimin e kohës? Më ka ngritur fakti që gjeta një qëllim më të madhë në jetë. Dhe me thënë, unë zjohesha më gjithë dhe kisha diçka për të bërë, diçka që ishte për te vetes time dhe diçka një mision, si për të thënë me fjalë më të thjeshta. Dhe ideja që ti zjohesh dhe ke diçka më të madhe se vetja për të bërë, t'jep forcë që ti të ecësh para dhe të bësh dhe një njeri më i mirë në fund fundit. Çfarë të ka dhënë në këto vite aktivizmi mbi të gjitha? Më ka dhënë emocione nga më të bukurat, më ka dhënë dashuri pa fund, më ka dhënë empati pa fund nga shumë njerëz të komunitetit, më ka dhënë guxim, sepse ti edhe merë mëson nga guximi i të tjerëve që mund të kenë qenë aktivist të ndryshëm. Më ka dhënë shumë, më ka mësuar shumë, më ka rritur shumë si njëri. Më ka frymëzuar shumë sfidat e tjerëve, mënyra se si përballen me sfidat e tyre, mënyra se si qëndrojnë pranë njëri tjetrit në momentet e sfidave, më frymëzon gjithmonë.
Më ka dhënë dhe stres, këtë nuk e mohoj, sidomos debatet televizive që kthejnë në një ringë dhe në një kurth ndonjëherë të japin një stres shumë të madh, sepse mendoj që është një stres i panevojshëm, ti shumë mirë mund të debatosh dhe mund të shprehësh mendimet ndryshe pa lënduar dhe pa dëmtuar njëri tjetrin, por që kur i vënë në peshore, mendoj që më ka dhënë shumë më tepër gjëra pozitive dhe... Mbi të gjitha, këto vite më kanë dhënë lirinë time, dhe liria është diçka shumë e çmuar që për fat keq jo të gjithë e gëzojnë në këtë vend. Sidomos gratë dhe sidomos kur je grua dhe lesbike njëkohësisht. Gjatkohës që po më flisje për periudhën tënde të vështirë, për gjithë ndryshimet që kanë ardhur me kalimin e kohës, për konceptin e lirisë që ke, për të njohur terrenin tënd, për të kuptuar deri kur janë limitet për të prekur tjetrin. A është i njëjtë reagimi jot edhe sot ndaj komenteve fyese, ndaj komenteve bullizuese, ndaj paragjykimeve që vijnë apo je më e ftohtë ndaj tyre tani më? Unë përpiqem mos t'i lexoj si fillim komentet negative, sepse dihet janë një lloj gjatë gjithë kohës, nuk është se kanë fantazi dhe ndryshojnë. Gjithsesi, ka momente kur, edhe pse i them vetës që je fort, do kalojnë e tjerë, të shënjojnë, dhe unë e pashë gjatë këtij debatit që u hapë, debatit narrativës urrëties që u krijua me këtë debatin e inskenuar mediatik për çështjen e prindit një prindit dy, debati pa qënë, e pashë unë ngarkova shumë faktikisht, psikologjikisht, dhe edhe pse kam dalë hapur në 2012, nuk isha hasur kur një gjuhë rrejtje aqë të ashpër, sa ato 2 muaj që u zhvillua këtë debat, dhe prandaj gjithmonë bëj apel kur dalë në media dhe them që media, personazhet publike, duhet kenë shumë kujdes në mënyrën si shprehen dhe në narrativën që krijojnë, sepse në fund fundit ne personat publik kemi një privilegj që japim mesazhe për pjesën tjetër të shoqërisë dhe ndikojmë në mënyrën se si mendojnë njerëzit dhe si sillen njerëzit dhe pse të shpërndajmë gjuhë urrëtie, pse të mësojmë njerëzit me urrëtie ose të nxisim urrëtien ku shumë mirë mund të mësojmë ato me pranimin, me dashurinë dhe jo vetëm për çështjet LGBT, se ne shohim që ka shumë dhunë për çdo çështje që trajtohet në televizion, edhe për çështjen e grave për shembull. Dhe e bëj gjithmonë apelin që më mirë flisni, debatoni po në mënyrë konstruktive sesa të nxisni urrëtie ose të krijoni narrativa që mund të nxisin dhunë fizike për shumë persona ose komunitete aty jashtë. A është realisht prezente dhuna fizike? Është realisht prezente. Unë vetë kam qenë në disa raste viktime dhunës fizike. Personat komunitetit me cilët punojnë vazhdojnë të jenë pjesë e dhunës fizike, sidomos personat e komunitetit që janë identifikohen më lehtësisht si personat komunitetit LGBT dhe këtu flas për personat transgjinor për shembull, që është më lehtë të dallohen që i përkasin komunitetit. Vetë kam qenë në komisariate ku i kam shoqëruar këto raste dhunës dhe kam diskutuar me policinë. Kam qenë dëshmitare se si edhe pse mund të ketë pasur kamera në ambientet ku ndodhin këto akte dhune, nga ana e prokurorisë nuk është marrë asnjë mas konkrete ose dhunuesi nuk është identifikuar në asnjë moment. Dhe ne po punojmë vazhdimisht me policinë që të shmangen këto raste, jo vetëm të parandalohen, por edhe kur ndodh një akt dhune të identifikohet dhunuesi në mënyrë të tillë që të marrin pësim dhe pjesa tjetër e shoqërisë mos ta bëjnë më atë gjë. Dhe sidomos, dhuna është akoma më shumë prezente në qytetet jashtë Tiranës. Sepse dim që mentaliteti dhe mënyra se si familjet reagojnë në këtë rast është më problematike. Gjenë po më thaj për partnerin tënde që në njohë në ambjentin të ajtë punës, fillimisht si po shkon bashkete sa juaj njërë? Shumë mirë, ne kemi 6 vite që jemi bashkë,
Tani edhe po mendojmë mundësinë e të pasurit fëmijë, sepse kemi edhe 2000 kesha tona që kanë dy vajza shumë të bukura. Dhe po na ngacmojmë pak të ndjesinë e prindërimit dhe po e mendojmë si opsion. Por që dhe ajo do ketë sfidat e veta pastaj ligjore që ne i dimë dhe janë po diskutojmë vazhdimisht, sepse ne ligjërisht nuk njihemi si partnerë, domethënë jemi de facto, po nuk jemi de jure partnere, dhe edhe nëse lindim fëmijë, vetëm njëra nga mamat, vetëm nëna biologjike mund të njihet ligjërisht, ndërkohë që partneria tjetër është si huaj për fëmijën nga ana ligjore, po flasë gjithmonë. Kështu që kemi goxha sfida përpara, por që mendoj që tashmë komuniteti është i fuqizuar dhe është gati që të përballë këto sfida. Por ama është rëndësishme që të kemi dhe mbështetjen e personazheve publike, mbështetjen e politikës, që për të qenë sinqert nuk është aq e madhe, për ndryshe këto çështje do ishin zgjidhur tashmë. Mm-hmm. Por unë dua të mendoj pozitivisht dhe mendoj që me brezin e ri të aktivistëve, me brezin e ri të komunitetit që pranojnë shumë lehtësisht veten, janë më të fuqizuar se çishim ne. Mendoj që gjërat do ndryshojnë shumë shpejt. Çfarë ke gjetur tek partnerja? Çfarë të ka plotësuar më shumë tek ajo? E thash dhe më parë, fakti që përveç zyarsis, fakti që është një njëri mrekullushëm, është një njëri shumë empatik, shumë inteligente, realisht përveç se mdo mua e do shumë dhe këtë gjëtë për bashkët që ne bëjmë, që është aktivizmi, është shumë e bukur. Dhe e plotësojmë shumë mirë njëra tjetrën se kemi interesat përbashkëta në letërsi, në kinematografi, domethënë kemi shumë gjëra të përbashkëta, por kemi edhe shumë gjëra të ndryshme. Për shembull, sportet nuk i ka shumë qejf. Nuk i ka shumë qejf. Nuk e të keni merrni pak kokë kështu për të ndjekur edhe interesat të ndryshme. Kemi publicitet në këtë moment, do të kthehemi sëri shpejt për të vjuar më tej bisedën. Rikthyer në këndin ton të bisedës jemi me Xhenin për të vjuar më tej. Xhen, po më tregoje që për marrëdhënien, le të themi kështu, me partnerin tënd dhe për mendimin për të patur një fëmijë së shpejti. Çfarë alternativa keni marrë në konsiderat deri tani? Është alternativa e fertilizimit in vitro, që një nga mënyrat që ne po diskutojmë është që me vezën time mund ta mbaj partnerja dhe ti thjesht më pas gjen një donator që ndihmon me. Ne diskutuar një herë më duket për donator për Kristin apo jo për Kristin Finderin. Po prapë në diskutime si. Në diskutime. Kush i ka më dyshje? Jo, thjesht po i diskutojmë gjitha alternativat, se Kristi është në Kanada për momentin edhe do qëndroj besoj ande, kështu që jemi në diskutime me sipër, nuk kemi asgjë të vendosur. Por që jeni e keni ndjer gati kohën edhe momentin për të patur. Po, e ndjem kohën dhe momentin, sepse për mua familja është shumë e rëndësishme, jam rritur në një familje që më ka dhënë shumë dashuri, dhe do doja të krijoja një model familje ashtu siç e kam pasur dhe unë, domethënë. Dhe shoh veten shumë mirë që rris një fëmijë ashtu siç më kanë rritur prindrit e mi mua. Gjithsesi, ndonjëherë këtu tek ne edhe mendimet e si do e presi shoqëria, si do reagojnë. Krish, për këtë dua të të pyes, a i ndjen mendimet edhe frikat që mund vinë? Do gënjeja nëse do të thoja që nuk e mendoj edhe këtë pjesë, ama mendoj që ashtu si që adolem ne, dhe roli jonë si prindër në fundit është që të fuqizojnë fëmijën që të përballet pastaj me të tjerët. Dhe problemi i bullizmit këtu tek ne është një problem që ti e has, jo vetëm kur je fëmijë i dy prindërve të njëjtit seks, po ne shohim që bullizmin këtu po e has çdo fëmijë për arsye nga më të ndryshmet. Në fakt ne po e diskutonim deri diku këtë pjesë edhe gjatë kohës së publicitetit, edhe po thënë që ndjeshmëria edhe dëmshuria kur bësh me fëmijë është edhe shumë herë më e madhe sa gjithë ajo për jetimet që mund të kesh pasur personalisht. Thënë kjo,
A do kishte një motiv që mbase mund të të bënte të mendohet largohesh nga Shqipëria ndonjëherë? Nuk mendoj, sepse mendoj që fazat më të vështira për mua tashmë kanë kaluar dhe kur nuk u largova në ato vite, nuk besoj se do largohem tani. Edhe për vetë faktin që kam një dashuri të jashtëzakonshme për Shqipërinë, domethënë më pëlqen shumë natyra pafund, më pëlqen njerëzit, kam një grup shoqëror që për mua është një familje dytë dhe me ato shpenzoj një pjesë të madhe të kohës kur nuk jam në punë. Pra kam një sistem suporti shumë të mirë, të cilët pa cilët nuk do jetoja dot në asnjë vend tjetër. Dhe përpos këtyre mendoj që po e diskutoja madje para disa ditësh dhe me Kristin që politika në këtë vend po i përzon njerëzit dhe po përzon njerëz që realisht duan të qëndrojnë në këtë vend, duan të japin kontribut në këtë vend dhe e duan këtë vend. Dhe nuk do doja që t'i lejoja ose t'i jepja kënaqësi në situatës politike të këtij vendi më përzon nga një vend që unë e dua dhe cilit i kam dhënë shumë dhe mendoj që do vazhdoj t'i jap shumë. Për shkak të energjisë edhe të gjithçka e ke përjetuar këtu. A e ke ndjerë një frymë ndryshe kur ke lëvizur nga Shqipëria për shembull? E ndjen shumë, sidomos kur shkon në vendet perëndimore ose sidomos në vendet nordike. Ndjen dhe një lloj harmonie tek njerëzit, të busjeshin dhe ti ndonjëherë habitesh thua çfarë po ndodh. E ndjen te mënyra se si sillen me njëri tjetrin me më butësi dhe me më mirësjellje, por që vjen një moment që pastaj ti ke nevojë për atë ritmin tënd, atë kaosin tënd. Që ti të zbërt tani më e përditshme dhe për mua është të mirë qen që është bërë normale dhe mbas dy javësh të them të drejtën filloj e mërzitem. Nuk dy javë jam mirë, se edhe nxjerr pak të toksicitetin e jetës së Tiranës dhe të Shqipërisë, po pastaj me si pres të kthehem. Dhe kur vi këtu në aeroport jam, wow! Erdhëm në fund. Atë ka motivuar më tej çmimi që ke marrë së fundmi për të vijuar rrugën tënde në aktivizëm? Sigurisht, është një motivacion, sepse jemi mësuar këtu në Shqipëri që kryesisht çmimet i japin mbasi vdes, kështu që për fat mirë, nuk e përjetova këtë gjë, e përjetova këtë lloj kënaqësie ndërkohë që jam akoma gjallë. Dhe mendoj që më vë dhe për një përgjegjësi shumë të madhe, sepse kam akoma shumë gjëra për të bërë. Dhe mendoj që gjërat që kemi për të bërë nuk janë dashë të thjeshta, sepse është sfida për njohjen ligjore të çifteve LGBT, për regjistrimin e fëmijëve që lindin nga çiftet LGBT. Kemi betejë që ne dimë në një shoqëri tradicionale, patriarkale si Shqipëria, janë betejë që do kërkojnë goxha përballje dhe mobilizim. Xhen, falenderoj shumë kënaqësi e veçantë që të kisha në studio, të uroj më të mirat. Faleminderit. Mirë, ne kemi një kolazh me disa nga projektet e artistit që do të presim në këtë moment në studio. E shohim bashkë ndërsa i bëhet gati për t'na u bashkuar.